është nejti në zanës, fillojmë simin e matematikës për ditën e sotme, futën atë një kapitol i rim, ladhja të dënëve, statistika dhe probabiliteti. Si gjithmonë, kjo është faqja e parë, pra, kena gjithmonë diskutime për këtë kapitol. Që të diskutojmë dhe që të më thanë ladhja e të dënëve? Dhe ka dhënë këtu, si është klima këtu në krahasim me vendet e tjera? Për me krahasu klime në vendin tonë me vendet e tjera, atëherë në duhet me bën një studim të vogël me mlau të dhëna mbi klime në vendet e tjera. Atëherë krahasojmë, atëherë të imlau të dhëna, për shamu në Kosovë, në Italinë, Greqinë, Kroacië, dhe në shofim krahasimin që mundën a mi ba klimave të vendeve të ndryshme. Tjetër, sa gjuhë të huethët mund të flasin nxënësit në shkollën tonë? Por në krahasim me shkollat e tjera, në shkollën tonë nxënësit më flasin dy gjuhë tuaja, atëherë çfarë bëjmë? Bëjmë mbledhjen e dhënave si. Pyesim në shkollat e tjera, pra marrim dhe pyesim për shkollat e tjera, sa gjuhë të huaja mësohen në shkollat e tjera dhe krahasojmë me rezultatin shkollën tonë. Zakonisht dy gjuhë huaja mësohen, por këta mund të ndryshojnë. Nëse në shkollën tonë flitet anglisht dhe frëngjisht, në shkollat tjera mund të jenë anglisht, gjermanisht e kështu me radhë. Me çfarë udhëtojnë nxënësit në shkollën time? A është e njëjtë si në shkollat e tjera? Këtu tash duhet me bëj një studim. Nxënësit në shkollën tonë udhëtojnë me furgon, me biçikletë, me këmbë ose me makinat e tyre private. A është e njëjtë si në shkollat e tjera? Po. Besoj se është e njëjtë si gjithë shkollat e tjera. Kur është koha thotë më mirë që nxënësit e marrin pushime? Edhe kjo është më diskutuar. Kur është koha më mirë për nxënësit pushime? Ashtu siç është vendosur. Pushimet verore dhe në ato dimrore. A janë duke ofruar rezultatet e fermrave në karat e veprimit me rezultatet e meshkujve? Këtu, ne duhet me shfletu disa rezultate të garave të femrave, mi regjistru rezultatet dhe disa rezultateve në garat e meshkujve dhe mi regjistru këto rezultate. Atëherë bëhet një krahasim i vogël. Si janë rezultatet e vajzave me djemt, vetëm në këtë formë mund bëhet një krahasim a janë të afru rezultatet e femra aty në të meshkujve.